Pois qual? Ei, ei. Ah, oh, sonho. De Gaudi. Mas quer, por favor? Quer? Eu vou lá muito bem. Isso é isso. Vai, detas. Ai, Suli. Vou aqui, menino, Zé. Namoram, tchau. Mas tu, rante. Só de amor. Não é que vives mim, mas um chil. Me ruim, me buc, me vai. Ela bira daqui. É cigarro, você crede? Tchê, dim-lhe o cavier, jeb dar reje, a fresha o cabot, dim-lhe o cavier, tinha scan buc por mi cru. Stop, stop. Não para que o senhor faça buc por mi cru, mas não dá cun por mi cru. Ah, rapita, a minha dama é. Eu sei lidi o natur, regula. Se? Rapar burste, deixe tu que é mirro. Mas qual o problema que eu só dus? Rust, deixe tu que é mirro. É lidi o meu montageiro, natur, não que xia, san, não que talou. Uc, que tot njoj tar fjol, qështu si kom super kryministrin, edhe presidencen. Show e qështu njejt. Po, po, ti edhe të ero me dhavë, ish për kryministr. Ani dhe hajt me shlo me ty. Ani edhe dhe. What? Preshja ka preshja ti pakore nuk e bën. E shashtu. Meri. Qështu njejt, amon dhe, vish presidencen. Presidencen. Po, hajt. Qa të vjen? Qa të vjen? Qa është vish presidencen? Në dakike marrën e dhe këto. Hajt ma shpetë se kom punë, hajde. Në të pëtë, pëtë. Jaroni jam qëllë ty i pazeqe. Për kom qef edhe aty në shumë, me një qëtë me e kumë e qëtë. Hajde, pëjtë atë jarë. Po shkon? Ojë presidence, esh ma jep dore eshe dhe ti shko shpitalës e stansi e ka ti eshe. I morë poplin qafë në morë, në prishë me Amerike, me krejtë. Në këmën qëtu, ku është din më shrejati, a fre krizën e ka kopë. Fre valin që të kuj ku se e për aty. Qërë i herë. Marë duhet me ju orë. Stop. Bravo, a u kry. Bravo. Bravo, janë. Qa? A, t'ju me goja, e ki kne është ashtë. Parën me. A maj, a u kry. Po, maj. Fëndje shumë bjo. Shreni t'u bomër kështu? Me këto kamera, me këta mikrofona. Tu nga tjetër. Me këto intervista. Intervista. Ma me se marrë është për ju. Se bo, shau bo. Ti që përshon, ku shok kry minister? Shati gjona une, fëllë për rusë, shati gjona. Zdia. Kënë fa? E president? Shkali gjo marrë që falë bërru, dhe uarru, që pa, shkëma ajde. Hajde, shkon shpitalon dhe ti, ka ka shkon rrë. Moni mërë së marrë, kështu të shojt, s'pëla një kont pa shojt. O ti? Ku shoj mirë për ju, me budal e me parë nuk urzot qeveria, ku me njës të meqëm. Hajde, botë, hajde, kështu e punë të tua ma herë ki. Hajde, shkon lesh. Hajde, hesë dhe ti, shpisen, nëjnë e ka shkuim. Po më shkon Shri jemi janë aty të restoranti për pres me babën, me ministrin. Vish për shpuntohë, na për vesh, na për vish. Vinë gje babën. Qush për se njoj, gërë, kam... Ministra, po s'ko li edhe më rënë konë. Hajde, s'ko li edhe.